Ju lutemi, a mund të realizojmë një kornizë reagimit përbashkët në raport me Serbinë? Ju bëni kurban. Interpelancë kur ministri kombëtare vetëm për çështjen tuaj personale. Jo, në detyrën time si antar i komisionit jashtëm. Po pra, parlamentit status personal, flet status politik. E deputetit more. Po pra, dhe përfaqësuesit Partisë Demokratike në komisionin e politikës së jashtëm. Sot është momenti të zihesh me Ramën apo të jeni të bashkë për Kosovën? Të gjithë bashkë për Kosovën. Edhe juri bashkëpartë qeverisje me Ramën për të mirën e Shqipërisë. Kur kush? Po keni bërë qeverisje përbashkët të Basha Rama, të lutem tani. PD-ja për këtë. Po, mirë, PD-ja. PD-ja për Basha. Po PD-ja më. Nuk e prisja në fakt që do e hiqnin me kartën, e dija që ishte mundësia në tavolinë. Nëse ty t'japin votën demokratët, do të thënë diçka nuk shkon këtu. Se ti futet billin për Ukraine, Ukrainën. Ju më keni thënë që Lulzim Bashës i duhet dhënë një shans. I qëndroni sërish atij mendimi? Por prap nuk mjafton, kthimi Bashës nuk më duket që mjafton. Opozita është shumë e dobët,